Sokol Oldashi, kandidati për kreun e Partisë Demokratike, ka propozuar zgjerimin e kryesisë së Selis Blu. Duke folur në një takim me demokratët e kombinatit në Tiranë, Oldashi tha se kryetarët e degëve në rrethe duhet të jenë pjesë e kryesisë së PD-s. Sipas tij, në këtë mënyrë baza do të ketë përfaqësimin e saj në kryesinë e partisë. Kjo do të thotë që ne kemi nevojë të zgjerojmë kryesinë e përgjithshme të PD-s. Të kemi 36 kryetarët e degëve qendërrethi ex officio antar të kryesisë dhe shtuar këtyre një korpus i vogël antarësh, të cilët do të bëjnë kryesinë në tërësi. Nga ana tjetër, kemi nevojë të ndërtojmë një korpus këshillimor që do të jetë i domosdoshëm apo një halkë ndërmjetme jo vendimmarrëse, por këshilluese për kryetarin dhe për kryesinë. Pra, një grup i cili ka të gjithë eksperiencën e ndërtuar nga Partia Demokratike 23 vjet dhe që e vën në funksion të drejtimit politik të partisë. Gjatë takimit me strukturat e grup seksionit Partisë Demokratike në kombinatë Tiranës, Oldashi po ashtu nënvizoi se për të rritur efikasitetin e strukturat e partisë dhe për të dominuar terrenin, është e nevojshme të bëhet inventarizimi kontributeve të çdo antari. Oldashi tha se platforma e tij synon vendosjen e mekanizmave të përgjegjësisë dhe stimujve. Sipas një gjë e tillë do të bëjë që e gjithë struktura të jetë në sinkron dhe i gjithë ngranazhi nga antari thjesht deri tek kryetari i Partisë Demokratike të jenë në lëvizje të një kohëshme.